Pjesa fundore në Katund të ri, shumë pranë pritave lumore në shkumbin e urbanizuar pas viteve 90. Ka pasur problematik mungesën e kanalizimeve të ujrave të zeza. Kjo edhe për shkak se duke qenë në nivel mblidhte të gjitha ujrat e metalurgjikut. Tashmë kanë nisur punimet për shtrimin e 6 km kanalizime të ujrave të zeza, të cilat do të stabilizojnë të gjithë zonën. Gjatë inspektimit të punimeve, kryetari I bashkisë Gledian Latja I shoqëruar nga drejtuesi politik I qarkut, Damian Gjiknuri ka pohuar se janë 250 familje që përfitojnë drejt për drejt nga ky investim. Ai shtoi se Katundi I ri konsiderohet si një nga zonat më afër Elbasanit, shumë e lidhur me qytetin dhe tashmë jemi gati në përfundim të këtij investimi. Në fakt është lagja fundore e Katundit të ri, që është afër lumit Shkumbin ose afër pritave lumore që ne e quajmë. Është një lagje edhe kjo urbanizuar mbas viteve 90. Kam pasur një problematikë kahershme, sidomos edhe duke qenë pak në nivel mblidheshin të gjithë ujërat, edhe të fshatit, por edhe ujërat e metalurgjisë. Janë gati 6 km kanalizime të ujërave të zeza, të cilët po stabilizojnë të gjithë zonën këtu. Janë mbi 250 familje përfituese të drejtë për drejtat këtij investimi. Katundi I ri është një nga zonat të cilat ne kemi konsideruar gjatë gjithë kohës afër Elbasanit, si një zonë shumë e lidhur me qytetin. Tani jemi gati në përfundim të gjithë kanalizimeve të ujërave të zeza. Është bërë një punë mirë, pasi të gjithë familjet kanë marrë në mënyrë individuale dhe pusetën. Në mënyrë që të kenë më shumë pavarësi. Ka pasur pak problem për sa I përket kuotave, pasi ashtu siç e thash, është edhe një zonë poshtë, është në nivel dhe na është dashur që të bëjmë një projekt pak më specifik për sa I përket kësaj ndërhyrje të cilën bëmë në Katundin e Ri. Ky është një projekt në fakt në kuadrin e projektit të madh që ne kemi nisur me Agjencinë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve për të gjithë sistemimin e kanalizimeve të ujërave të zeza, jo vetëm në Elbasan, në qytet, jo vetëm në zonat periferike të Elbasanit, por edhe në fshatrat që kemi ngjitur me qytetin, aty ku urbanizimi është më I dhëndur. Ka qenë një nga prioritetet tona kryesore sistemimi I kanalizimeve të ujërave të zeza, jo vetëm për të përmirësuar cilësinë e jetesës së banorëve, por edhe për të urbanizuar të gjitha këto zona. Drejtuesi politik I qarkut, Damian Gjiknuri, e cilësoi shumë të nevojshëm këtë investim që po kryen ujësjellës kanalizimet. Bashkë me qeverinë shqiptare dhe bashkinë Elbasan. Edhe kjo është një tjetër zonë e cila po I nështrojt një ndërhyrje, si që tha dhe kryetari, pjesë ati investimit madhë që po bën ndërmarje e ujësjellës kanalizime me qeverinë shqiptare edhe në bashkëpunim me bashkinë Elbasan, që janë gati 20 milion euro investime në kanalizime dhe në ujësjellës. Dhe kjo është një pjesë e projektit që ka të bëjë me ujërat e zeza, aq më tepër për këto zona, cilat janë edhe zgjeruar pas viteve 90 dhe që s'kanë pas asnjë lloj infrastrukture bazë sipas parametrave që kërkon koha. E rëndësishme është që kjo zonë është një zonë shumë strategjike për Elbasanin, aq më tepër që në të ardhmen kjo do të jetë edhe pjesë ku do të kalojë bypassi I Elbasanit dhe do të jetë një akses I madh të gjithë Katundit të ri, do të jetë një nga zonat ku do të jetë një nyje e rëndësishme ose një segment I rëndësishëm transporti, gjë që do të japë zhvillim zonës dhe natyrshëm që kjo pjesë e rëndësishme urbanizimit dhe shajo çka duhet bëj bashkia dhe qeveria. Unë duhet ju falenderoj dhe ndërmarin e ujësjetësi për punën e mirë, për ndjekjen, qëndrimin mbi kokë punimeve dhe mbi gjithë realizimin kod procedurave, sepse këto janë gjithmonë edhe të vështira. Kështu që nga kjo pikpamje, puna po ecën siç duhet, është një premtim I mbajtur I bashkisë dhe më vjen mirë sepse ajo çka kemi thënë, kjo ka qenë moda dhe fushatës, që ta bëjmë Elbasanin në gjithë rrethinat e tij, ta bëjmë një zonë plotësisht qytetare të urbanizuar dhe besoj në këtë mandat kjo do të realizohet plotësisht nëpërmjet drejtimit Gledit, po dhe gjithë ti ekipi politik I cili për ditë punon për të mirën e qytetarëve, ka gjëra për të përmirësuar, patjetër, ka gjëra që vijnë dhe më vonesë, për rëndësishme është që njerëzit I prekin për ditë. Kështu që puna po vazhdon me cilësi dhe me shpejtësi dhe shpresoj shumë shpejt kur ta mbarojmë, vim prapë ta pim dhe I kafe siç e do zakoni banorët. Për të gjuhë për shtypjet e tyre ashtu siç duhet. Përfituesit kryesor të këtij investimi janë vetë banorët të cilët kanë falendëruar bashkinë Elbasan për premtimin e mbajtur. Unë falenderoj në një bashkin, sepse premtimi që e mbajti që dha në fushat. Edhe gjithë klasë në emër banorëve janë jashtëzakonisht të kënaqur edhe nga cilësia e punimeve që është bërë. Si ka shkuar në shtëpi, është vendosur çdo pusetë sekondare pranë shtëpisë. Përveç kolektorëve kryesorë, që nuk kam pa në event tjetër, ka që punë me cilësi, ka që lartë.